Paj, po, tash, ja dham hakun policisë Kosovës që të gjithë edhe politika sot në kuvend, po një profesionalizum pa shoq. Zoti Qala e theksoj, e kum theksu që në natën e parë këtu në këtë studio që suksesi më i madh është që asnjë civil qytetar nuk e ka humbë jetën në operacion luftarak. Se sa i ka qenë në operacion ku ju në shke pluma, e jo dhurata të vitit tëj. Dhe kjo e bon policinë e Kosovës e rështon me policitë matë mira në rajon, po se po, po edhe ma gjanë, dhe ja kemi dhonë kredit që të gjithë, ja kemi dhonë kredit edhe Zotit Kryeministër për qetësin në fjalimin e ti të parë, për një përgjegjësi të shtume, e jo për me nxit turmat, ose me nxit kaos, ose me nxit, hajtë thëmë një farë nacionalizmi që shpeshte na e merë dhejën këtu në Facebook, edhe s'din komunal. Se sot ne i kemi institucionet e shtetit, edhe nuk janë turmat ato që udhëheqin me shtetin, nuk janë njerëzit e Facebookut ata që udhëheqin me policinë, e me mësu që ka me bon e që ka mësë me bon, edhe nuk janë njerëzit që shojnë, që shomjen e kanë të vetëmi na dutë, sepse janë padishëm total, dhe partia janë pushtet e ka një shumicë kritike, që si njerëzit padishëm që i nxitë kundërshtore politikë, që qesin aty me ftyrat njerëzve që kanë familje, kanë fëmijë, kanë si çdo shqiptar i Kosovës, se i qesin kinse dhromë, i qesin kinse me shajkoqe, i kinse po punojnë me vuqiqin, ajo zyra famshme e vetëvendosjes. Dhe kjo është çka Zoti Dogolli nuk ta ndërpreva asnjë fjalë. Ja, zyra famshme e vetëvendosjes këtu mos. Po njerëzit e juve kanë thonë. Jo. Dgjoj. Po njerëzit e juve kanë thonë po në këtë studio. Po akuzon ti lëvizjen vetëvendosje. Po, që s'ka zyrë që shon njerëz në internet. Jo, nuk është vërtet. Nuk është vërtet. Ti ke i përfaqësues. Okej, hajde po e zëm që është vërtet. Kjo e kalojmë çdo sa. Okej. Ti dëgjova ti shoh dikan. Okej. Ja, ja, nuk bën me përgjithësim. Gjysa kolegëve tu. Nuk e pati fjalën Zoti Dogolli për juve. Shumica e njerëzve bën një pjesë të simpatizuar. Jo vetëm edhe deputet. Edhe deputet. Se kush ju ka vendosur juve me vuçiqin dikush? Po krejt, meri media që janë tafër ta me levizit vendendosje, meri foqet me kryeministrin, cilat policia Kosovës e din kush i menagjon. Po i lonë që ashtu, se nese, po kalujem diçka tjetër. Ne, si Kosovë, edhe politike, edhe mediale, edhe si që është një pjekun, kemi reagu një situatë emergjente kundër terrorizmit. Terrorizm klasik, i frimzum, i inkursum nga Beogradi zyrtarë. Dhe e këmi fitu një betej. Pra ndajo nuk e di pse duhet mu akuzu njerëzit, në më thonë, pse duhet mu shohë njerëzit më në internet, kur edhe këtu, edhe këta dy zyrtarë partive politike, po dëshmoj një unitet. Po hajde themi që duhet që ka edhe njerëz kritik ndaj qeverisë. E pse mu s'me pas njerëz kritik ndaj qeverisë? Konë pe i kujna pe i kalëzojmë, na që jemi krejt unik, a si mi ka una unik në dhjetën, a si mi ka una unik në 98-99 luft, a si mi ka una unik shpallit pavarësis, e në menagjim pavarësis. Po dhe aty, shumë kush mund të tjo, në tri rastet. Na kemi qenë shumë unik, që është një ma unike, ma e pjekun politikisht, nuk mon men historija e Balkanit, nështë adhe ma gjonë. Pra ndaj, nuk ka nevoj me shdo kush të resht, sepse une nuk kina si reshte, une për shambull. Sepse rejështi është diktaturë. Se po i bje kjo... Leni njëndit të ta thotë mendimin e ty në më falë. Zotim Atosh, kjo uniteti sot në kuvendin e Kosovës është patë fake? Uniteti është korekt, është korektësi një rezolut me votu. Që e denon, që që denurim në kështë, sepse e ka denu bota e lirë, bota demokratike, alatet tonë, e kanë quit me emnin e vërtet. Prandaj, nuk ka nevoj tash me kritiket në kuvendin e Kosovës me i stigmatizu, me hanë që këta kanë dolë pireshtit, këta me vuqiqin. Sepse është një shoqëni demokratike, kur nuk mund është i me marë krejt mosën me shti me një resht për një, edhe me njës për dika, ku? Tash është në potencë politika. Operacioni u kryme sukses, politika është ajo që nuk i ka zbatu dhe tyrat e veta. Dhe këto du të me bërtit e me thonë 2000 herë, 200.000 herë.
Politika është ajo që ka shkaktu qëtë ngevë që ku jemi politik, po thonë, në rëndë po. Sepse inkursione, tendenca dhunës, të hopuna pej Serbisë edhe pej një pjesët serve të radikalizum veri këmi pos 24 vjetë e fundit. Pej kallës kufive, po mënoj karaullave kufive të Kosovës, deri me sot, dhe këto dihen. Okay. Por, në situatën aktuale, njerëzit duhet me thonë mendimin e ty në njërë të lirë, sepse Kosova nuk ka shpol gjarë jashtëzakonshme, Kosova nuk ka shpol gjarë lufte, Kosova nuk e ka suspendu demokracinë, Kosova nuk e ka suspendu opozitën, Kosova nuk e ka suspendu fjallin e lirë. Mm. Prandaj, stigmatizimi i njerëzve që kritikojnë qeverinë qënë në drejtim të kundër nga jo që ne jemi njësë me shku. Po shë që kanë afishuar dhe në Facebook, Matoshi, se di, e keni fjallën për këtë që e kanë vendosur për juve? Po jo ka edhe Matron as se sa jo. Ka kështu të tjera. Kjo grupi me kryeministrin. Zoti Dugolli duhet më ditë kush janë ato grupe. Jo, është shkolla e policisë në Kosovë duhet më ditë ato. Halil Matoshi që 2 vjet presidenti e kryeministri janë munduar me gozhdu Vučićin, krimi, kriminali, fashisti, bandat kriminale, Vučić, njerëz i Serbisë e pas kanë vendosur figurën e Matoshit me kështu. Besoj ju nuk pajtoheni me këtë gjuhë edhe me këtë. Unë besoj që nuk ish dosh me qenë temë debatit rrjetet sociale, se edhe mu për ditë më shojnë. Unë kur e mbroj qeverin, më shojnë kundërshtarë që s'menojnë ashtu. Por, unë menoj që në jetën publike, rrjetet sociale tash ju ka hap mundësia se cilit që të... Zoti Dugolli, ti sa po i kritikove njerëzit që kanë bo kritik publike në kuvend në Kosovë? Po edhe po të kritikove... Po ju pe nëzit një tuë bat me kritiku se cilit që spajtohet me ju vërbulli dhe? Unë të kritikove edhe ty që tash, kur nuk thu, për shumë thu politika, onë që ka prun këtu, du të me specifiku cila politik. Cila politik. Po kush është 3 vjetë e fundit pushtet? Jo, jo. Kush është? A do më thonë... A unë jo mune apo ti? Do më thonë qeveria kur ti qenë ka fajtuare që i ka prungë gjendën qëtu. Shiko... Unë të kritikoj për qëtonë... Zoti Dugolli, kritikoj për denë me njësë, u i me kritikoj, me sot për problem, hitë. Jo, po nuk unë regullë... Zoti Dugolli... Nuk unë regullë për shkak se... A mune është ti me mohu që Amerikanët ju kanë thonë të hiqunin nga targat? A unë se vërte e tasot? Kur partit politike i ulin shtizat... Po... Po shumë parti politike, më falë. Ja, ja, ndigja. Unë shumë parti politike. Na me operacionin i kimi kryu që 3-4 ditë jemi të fullu vesh. Sepse del këtu e flet e kryon opinion. Po, edhe ty po gjesh zhek që kryon opinion, a qonë problemi? Po naturisht se kur të tëntësh me fajsu qeverinë e Kosovës politiken, unë nuk e fajsova po operacionin e fundit, më falë. Ja, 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 thu e ka prungë gjendin që tu. A i këni ndëgjua Amerikanë pultarë ka ta ju? Ja, ja, ja. A i këni ndëgjua ju? Po jo bre, ti po dënë... A i këni ndëgjua Amerikanë që i këni guju do njerëz atje apo ju? Po që te, që kë diskurës i jyti, është kompër gabim. Pa është fakt ju arë vërtet apo e shpik ju? Po gabim është se nuk është atë hiqa shtë. Qa është të bo, a i të dhonë që vi me ju në vejë? Po pëse, Matoshi, pëse ndërlidhni targat me sulmin terrorist tani? Qa ka lidhe e kjo? Shiko, unë e thash, a ka ndohë dhe që ka politik. A ka ndohë dhe që ka shku kesh politik. Me dashamirësi po të them. Kur shkon diçka kesh politik, do më onë ti natyrisht. Mos e ngrit zonin, sepse kjo mungesë argumentit, në gjo. Unë s'ka më argumentet. Jo, argumentet tua që lakion, ti shu përgjigjën dy pyjtet kruciale. Mungesa e argumentit. A i këndë ndëgjua Amerikanta ajo për talka. Në unë e ndëgjoj mirë më zbërtit, se unë e të pëtë ndëgjoj. Jo, Matoshi e ka të seksuar zërin. Po po mbullu, edhe këtu, ndi gjë, edhe kjo ko, atër rritma edhe mu pak zonin, se unë zonin e kam matë vogël. Jo, nuk del mirë. Jo, se unë pi unë ndi gjë. Ja, a ke ndi gjë. Po varët edhe qëfar njyre ka zëri, edhe qëfar zëri, është... Edhe nuk e le, tenor është bariton, është apo qëfar. Hajde këtë pranoj vëjtën për zonin, okej, shkojmë tutje. Argumenti du të me dominu. Po të argumenti, 100%. I këni ndëgju Amerikanë që të dy osë, apo jo? Në cilat rasëme? Targat edhe ngujimi i dy njerëzve atje në komunë... Zoti Matoshi, ne jemi në proces. A i këni ndëgju a ju? Ndëgjo, ne jemi në proces. Po? Me Serbinë nuk i kemi kry punë të ende. Jemi në proces, mu më interesën rezultati.
janë qëta Amerikan që po thënë ju në aprisht me Amerikan, cilë dolin edhe mështetën shtetin e Kosovës. Ka kryu mështetën... NATO dhe ushtë i ashtë njëllëtore Kosovës dhe me 17 shkut u shpallë pavarësia 2008. Me Serbina e kemi kryu punë. Jo, si kemi kryu anë. Me terrorizmin serbë që kemi kryu punë. Po, sigurisht. Po, sa e të vinë, a peshini ju zoti Dugolli, që sa e të vinë si terrorist e honë keqë. Sepse këtë bota është me ne, a peshini. Jo nuk e a ju e kini shohë për 3 vjetë që atë pashtin të komtarë. Në tonë kohën, në digjo, që për të them një argument që ta kundërshtën që tonë që për thuje. Hajde thuje. E përmende zotin Kurtit që 2 vjetë e gjysë 3 thoa që është këtu edhe ka bon gabime. Ti bashkë në studio e ke kritiku e bashkë me shumë tjerë kur zëti Kurti thënte që Serbia po përgatitet për mësulmu Kosovën, Serbia po përgatitet për luftë, Serbia nuk është e interesuar për paqë. Thonin, pse po e një luftën? Serbia luft. Nuk është të hujnë luftën me Kosovën, sepse Serbia ko kontrot me NATO e ka nërshku kapitullimin, zotni. E kush kënë qëta? Të e grupe terroriste të inkonsume nga Serbia, por që, më falë, e kush kënë qëta? Por që shteti nuk u zënë me ime kalu ku finje, ne kuptën të këtë sanë? E për cilit shtetë erdhën ata? Ta ndash qiko, grupe terroriste, zoti Qalaj ka qenë drejtor policie, edhe i din shumë ma mirë besoj se na këtu e punë. Grupe terroriste mujnë me hi edhe ka mërina. Jo, jo, nuk mune me, pa e ditë shteti, pa e kjo është organizimi shtetit Serbisë. Na kemi thonë që onë në tërë në ajon të Serbisë atë kujnë ajon, na nuk kemi dilemë të zoti Dugolli, po grupe terroriste mujnë me hi ka onje letit, mujnë me hi ka mërina, mujnë me hi ka Gjakova, mujnë me hi ka Verju. Ta dëgjojmë një koment nga Qale, Qale, a ka kjo një lloj zanafille nga politika e gjithë kjo që ka plasja ditë